Sot nuk ka mësim, pse nuk mund Objektit nuk mund të futen kamera dhe njerëz pa autorizuar. Me urdhër të kujt? Brenda objektit. Me urdhër të kujt? E kemi me ligj. Kush e ka dhënë urdhër? Dekani, rektori, kryeministri, kush? Çfarë ligji është? A keni mësuar kushtetullën? Ç'm thoni mua tani? Sot nuk është mësim. Ju vetë po të kauzën, ju ishi shumë mirë aty. Shumë mirë. Sepse Mirë, edhe brenda nuk do të gjyshan do student me studentë. Nuk lejohet kamera, o institucion publik. Nuk lejohen pa autorizim të futen. Nuk do të riktheve i herë. Si pse s'ka të futen gjithë Tiranën. Po, besoj se kjo është. Një po tim që kanë mbledhje të kanë me nxënës që janë brenda. Po membra merret një autorizim, vjen gjithë kush futet me autorizim Nuk ka autorizim këtu sepse kjo nuk është ambasadë që të marrim autorizim për të hyrë këtu. Ky është një universitet publik që neve mund të hyjmë këtu. Prit një sekond të vë kufjet unë që të dëgjoj ty dhe mos ta mbyll. Vetëm një sekond. Pse ti më ku? Do bindin tonë në televizioni ku jeni? Po, jo futet? Po jo më i gotë se ti di shumë mirë. Më fal, nuk kam sim? Jo. Ka apo s'ka? Jo, s'ka. Nuk kam sim, leçi. Po sim nuk e di unë, universiteti jo hap. Sot është lajmëruar që do të kishte protesta e studentëve, mirë po. Përpara jam. Sot është lajmëruar që do të jetë protesta e radhës e studentëve. Ne kemi biseduar me ta, kemi qenë në universitetet dhe kemi parë auditorët bosh siç kanë qenë tek Fakulteti Ekonomikut, ndërsa tani ndodhemi tek korpusi, jemi me disa nga studentët, vazhdimisht media ka raportuar sot për konflikte në fakultetin tuaj. Mund të na thoni se si është situata, çfarë ka ndodhur, kush ju ka penguar që të protestoni apo çfarë ka ndodhur në të vërtetë tek ju? Atëre, përshëndetje dhe ju falenderojmë që pasqyroni gjithmonë protestën tonë maraton e cila ndodhet në ditën e saj të 35. Ajo që po ndodh tani më është më se e kuptueshme ku media pranë qeverisë, ku propaganda qeveritare po përpiqet në çdo mënyrë të fusi disa studentë me një pedagog në një klasë, duke pasqyruar atë sikur fakultetet kanë filluar mësimin, kur është totalisht e kundërta. Bojkoti vazhdon në masivitet, sigurisht në Tiranë, por dhe studentët po qartësohen rreth kërkesave dhe rreth vijueshmërisë së protestës. Ajo që po ndodh në fakultetin e Politeknikut, unë nuk jam i fakultetit të Politeknikut, por jam një nga studentët protestues dhe më thanë që dekani i fakultetit në fjalë, i cili po kërkon në të tëra mënyrat për të sabotuar protestën e studentëve, duke filluar dhe përdorur që dije në darkë, duke mos i lejuar ata të futeshin dhe të zhvillonin takimin e radhës rreth vijueshmërisë së protestës. Ja pra, dordolecët e kryeministrit, mercenarët e tij, të cilët vinë këtu dhe e privatizojnë universitetin shtetëror shqiptar, Politekniku në fjalë, vinë këtu dhe kalojnë urdhra vartësve të tyre, duke
lejuar hapur e mbyllur dyert e fakultetit, si kur t'i kenë dyert e shtëpisë së tyre. Ja pra, po shikojmë këtu që këta po e shkelin ligjin me të dyja këmbët, po tregojnë që këta janë malishi, janë mbi ligjin. Prandaj studentët duhet të vijojnë të protestojnë dhe koha sot nuk na premtoi, por sigurisht për të bërë marshim protestën, por sigurisht ne nuk do ndalemi, protesta do vijoj, po presim dhe fakultetin e juridikut, ekonomikut, FSHN-n, FSHS-n e kështu me radhë për të mbledhur te kryeministria, pastaj aty do të vendosim se nëse do të vijojmë me një marshim proteste apo jo. Ja sapo vinë dhe të fakultetit. E shikojmë. E keni ndjekur, ka patur edhe një komunikim. Jemi me një tjetër student, ne bashkë pak më parë tentuam të futeshim në universitet, por nuk u lejuam dhe u tensionua pak situata, le të themi. Kamrat nuk lejohen të futen brenda dhe po ashtu edhe studentët ngelen jashtë për fajin tonë ndoshta. Kamerat nuk lejohen të futen brenda vetëm e vetëm sepse del hapur propaganda politike që bëhet. Thuhet nëpër media që auditorët janë plot, studentët kanë ardhur, ndërkohë që po të futeni tani ora është 11:20 besoj, orar mësimor dhe auditorët janë komplet bosh. Nëse do lejoheshin kamerat të futeshin, do dilte e hapur propaganda e kryeministrit dhe makinerive të tij të propagandës. Nuk u lejuam të futeshim, ndërkohë që nga një policë i sigurimit privat më është kontaktuar që nëse duhet të futet media, duhet të marrë një lejë nga rektori. Unë shkova vetë personalisht të rektorit duke qenë se jam studenti i Universitetit Politeknik të Tiranës dhe në orar zyrtar të punës, rektori i Universitetit Politeknik të Tiranës nuk gjendet në zyrë. Po në universitetet e tjera me sa keni informacion ju, çfarë ndodh? Urdhro? Në universitetet e tjera, çfarë ndodh? Është bojkotuar mësimi, si po vazhdon kjo qëndrese juaja? Universiteti Ekonomik, dekani Dhori Kule ka dalë një deklarat i cili ka mbështetur bojkotin e mësimit dhe nuk ka, ju ka dalë garant studentëve që nuk ju digjet viti nëse nuk paguhet tarifa dhe ka bërë me dije që tarifa do të paguhet vetëm pas plotësimit të pikave nga studentët. Dhe tek Universiteti Ekonomik, te Fakulteti Ekonomik nuk ka si këmbë studenti, gjithashtu edhe në Fakultetin e Gjuhëve të Huaja, ne kishim vendosur që rreth orës 9 dhe 10 të bëheshin disa mbledhje të përbashkëta në çdo fakultet midis studentësh që të diskutoheshin për pikat që janë plotësuar dhe nuk janë plotësuar nga kryeministri. Pasi janë bërë ndjekur komunikimin e këtij të fundit? Nuk kam pasur mundësi ta ndjek, kam qenë gjatë gjithë kohës në protest, por do ta ndjek pak më vonë. Ka deklaruar që janë plotësuar kërkesat tuaja, ju ka orientuar që të shikonin në fletorën zyrtare për VKM-n që ka publikuar. Por në VKM-t mund të jenë publikuar dhe afishuar, por nuk janë shkruar në fletorën zyrtare, sepse po të hyni në Universitetin Politeknik Tiranës dhe në disa universitete dhe fakultetet tjera, do shihni në hollet e universiteteve disa fletë të cilat informojnë studentët që ka ardhur data e pagesës së tarifës dhe pagesa e tarifës do të jetë plot për vitet e para, dyta dhe treta bachelor dhe vitet e para dhe dyta master. Pra tarife plot. Nuk ka hyrë në fuqi akoma VKM-ja për përgjysmimin e tarifës. Ky është një mega mashtrim i kryeministrit që bën bashkë me Kazani dhe më vjen keq, domethënë që ai i quan mediat Kazan sepse unë kam një respekt për të gjitha mediat shqiptare, por nëse për to mediat janë Kazan, unë e akuzoj që ai është guzhinjeri që po gatuan këtë Kazan. Cili është komenti ose si do të vazhdoni ju më tej me protestën duke qenë se ju devijoi pak agjenda që ju kishte programuar? Çfarë vendoset ju në mbledhjet e përbashkëta? Ne kemi kuptuar që do të ketë protesta si në shesh ashtu edhe në teren. Do të shkojmë në teren dhe do të marrim disa deklarata si ajo e dekanit Dhori Kule, do t'ja parashtrojmë të gjithë dekanëve dhe rektorëve të universiteteve të Tiranës, të cilët ose duhet jenë me ne ose kundër ne, thjesht të arreshtohen. Nëse do t'jenë me ne, ata duhet firmosin që na dalin garant për vitin që mund na digjet neve si student. Deri tani, gjatë gjithë kësaj proteste që ju keni zhvilluar, çfarë keni arritur? A keni arritur ju të plotësoni diçka, keni arritur ju? Përveç se kemi fituar krenari dhe kemi rikthyer shpresën për shqiptarët, asnjë pikë jona nuk është plotësuar dhe deri tani betejë jo nuk është e humbur, por do të luftohet deri në fund derisa ne të dalim të fituar. Rektori i universitetit tuaj ju ka ushtruar presion që ju të mos vazhdoni protestën? Jo, nuk ndoshta disa pedagogë të cilët kanë
kanë dërguar mesazhe personale nëpër numrat e studentëve, të cilët të informojnë që me datë 7 fillon mësimi rregullisht dhe duhet të lajmërojnë dhe shokët dhe shoqet e tjerë. Por unë ju bëj thirrje këtyre pedagogëve, të cilët kur ne i kërkonim një sqarim për nota apo për informacione të tjera, telefoni i tyre ishte i mbyllur, ndërsa sot ata na bëhen, domethënë, dhe na informojnë për gjëra që nuk ju takon pedagogëve, por ju takon sekretarive të universiteteve e tjerë. Të qëndruar të pedagogët, pjesa më e madhe e pedagogëve ju mbështesin ju apo janë kundër jush? Dua të theksoj diçka tjetër. Dje është vendosur pas protestës që u bë, do bëjë një mbledhje tek Universiteti Politeknik i Tiranës për të vendosur agjendën e sotshme. Dera universitetit është mbyllur, telefonat janë mbyllur dhe me ligj të çdo institucion shtetëror për arsimin e lartë është 24 orë në dispozicion të një studenti apo grup studentësh të cilët shoqërohen me anë të një pedagogu. Ne kishim pedagogun me vete, por padrejtisht na është mbyllur dhe dera dhe telefonat dhe akuzoj dekanin e Fakultetit të Inxhinierisë Mekanike, Jorgaq Kuqani, i cili na ka mbyllur dyert dhe telefonin. Si do vazhdoni sot tani? Do prisni të mblidheni? Do të marshojmë, sot do të marshojmë. Ju falenderoj. Faleminderit juve. Ky ka qenë një ndër qëndrimet dhe sqarimet që ka bërë për ne njëri nga studentët. Ne do të qëndrojmë këtu për të parë se si do të bashkohen studentët e tjerë në këtë protest për të vijuar marshimin, i cili është shtyr pak në kohë, por studentët nuk janë tërhequr dhe do vazhdojnë të realizojnë agjendën e tyre. Ne do të qëndrojmë këtu dhe do t'ju raportojmë hap pas hapi gjithçka që ndodh në protestën e studentëve dhe vendimeve që ata marrin. Gjatë ditës së sotme ne kemi patur mundësi që në orët e para të mëngjesit të shikojmë dhe të bëhemi pjesë auditorëve të universiteteve duke hyrë brenda për të parë nëse po zhvillohet mësim apo jo. Ne kemi qenë në Universitetin e Ekonomikut, kemi parë auditorët tërësisht bosh dhe asnjë student nuk ka qenë në auditore. Do të vazhdojmë të shikojmë edhe në universitetin, do përpiqemi të futemi ndoshta pa kamera për të parë se si do vazhdoj, por pjesa më e madhe e studentëve i shohim që janë këtu. Nga kontaktet dhe burimet tona që kemi me studentët, të cilët do të vinë dhe do të bashkohen tani në protestë, në pjesën më të madhe të universiteteve nuk është zhvilluar mësim. Kanë qenë të paktë ata pedagogë që kanë marrë nga 4 apo 5 student, i kanë bindur dhe janë përpjekur të thonë që mësimi po vazhdon. Do të shikojmë pastaj se çfarë do të ndodhë dhe kur do të nisë marshimi, ne do t'ju raportojmë hap pas hapi në ekranin tonë. Ndërkohë jemi live duke ndjekur gjithçka që po ndodh këtu tek Politekniku.